normalizan raportet me Kosovën e Serbisë. Edhash zgjidhjet derisa Folke Dugi më kujtu një raport i ICG-s që e botuam tash një vit, janar të vitit kaluar, edhe ata i kanë parapa 3 zgjidhje për Kosovën. Tash pi parafrazoj se s'po më imi citu, se u konë para një viti, e para e di që u konë sponsorizim që shtu diçka që ishin, me dhonë miliarda euro për Serbin, mi farë Marshall Plani, po. Me dhonë miliarda... Një njurin për këtë gjithë. Po, edhe në këmbim të asaj me marrë njojen. Po, edhe me siguru integrimin e Serbisët aty në strukturat euroatlantike me tekst veçant në bashkimin evropian. Dë, thot është autonomi, nuk e përmena asociacionin aty, po thot autonomi teritoriale. Edhe tre e përmend demarkimin e kufinit. Do me thonë që kjo shkëmbimi i teritorëve, këtu mund me konkret opcione, po mundet me kone dhe status quo. Nuk e nënshkru në kryeministri, nuk e pranon asnjënin për këtyne, thotë duhet me pas veç, jo, po unë mendoj që nuk duhet me pas, atë nuk ka nevojë me pas zgjerim të koalicionit. Sepse këta i kanë, nuk duhet, sepse këta i kanë 60%, mbi 60 vota, 62, 3, 4, 5 deputet, plus një marrëveshje me Serbinë, në kupton që lista srpska 10 deputet saj, do të votonin. Do të votonin, edhe nënkupton që njëna për këtyre forcave kishme pas presion për bashkësisë ndërkombëtare, presioni bëhet aty ku është TLDK-ja, sikur që kemi pa të zgjedhja e presidentës. Dhe me thonë, LDK-ja ishte aja që qëndrojnë salë, edhe u kalua e farë krize kushtimisht me thonë. Kështu që është mirë, është e shnetshme për Kosovën, për demokracinë këtu që PDK dhe AK, me qenë në opozitë dhe me kundështu sa ma fort qeverinë, që mos më lënë me pranu një marrëveshje që është me buç ato që ka bëu vetë vendosja për 15 vjet. Domethënë e ka kundërshtu. Unë e maj në mend shumë mirë që shumë prej antarëve të delegacionit Kosovës në Vjenë, unë kisha kesh me thonë tash, po çfarë shkruaj kon? Unë si djalë i ri, si student, kum pasur rrejtje patologjike për ata njerëz. Pse po shkojnë në Vjenë dhe me diskutu për statusin e arshëm të Kosovës? Dhe disa prej tyre na patën thonë që ju që po protestoni, çfarë sa po protestoni, me shkrime, me reagime, me intervista, me aksione simbolike, me kështu, po na e forconi pozicionin negociator atje brenda. E mendoj se PDK dhe AK duhet me pas çto për detyrë. Po edhe LDK, ja? Edhe na si shoqëni civile, aktivistët, gazetarët, intelektualë duhet me reagu edhe me kundërshtu qeverinë.